Gjykatë e Tiranës ka dënuar me 21 vite burk i Zeta Gjini akuzuar për vrasjen në Ajzem Hajdarit në shtator të vitit 1998. Hadjia nuk ishte i pranishëm gjatë shpallës e vendimit, por për mes një deklarate, ka kërkuar pa fajsin. Në fund, gjukata i gjeti fajtor për akuzën e vrasjes me paramendim të krye në bashpunim, dërsa dënimi do të krye në një burg të sigurisë zakonshme. Pas vrasjes a i darit, u aratis për të shëndruar më shumë se 20 vite në Turqi, nga ku dhe u ekstradua më 8 maj të vitit 2018. Hadji është arestuar nga policia turke në vitin 2006. A i kërkoj istrejnë politikë në Turqi me argumentin se i rezikoj jeta në vëndin ton. Ndërsa në pril të vitit 2002, gjyka e tiranës e dënoj me 25 vite burg, por pas ekstradimin nga Turqia në vitin 2018, a i nisi betej me drecin. Hadji dikur i shtruproj e ishkre ministri Sali Berisha, kërkoj të përbaldhë në gjysh me dëshmitar, me styre dhe ishkre ministri Berisha, për të hedhur dritë si pastimbi të vërtetat të pabëra publike në lidhje me vrasjen, ka që në e tiranës që rëzojë kërkesën e prokurorisë për të detyruar ishkëre Ministrin Berisha të dëshmojë në procesin gjyqësor ndaj haqiz.